ata cilët kanë 10 vite në Shqipëri, 12 vite atje, që ndrojmë shëmbullit që unë sola. Do marim 22 vite pension sa vlera në Itali, jo. Ma shpjego këtë gjën, sepse këtu është letemi gabimi shumë i madh, besoj që edhe ti e di. Prandaj, ja bëra pyetjen si çfarë kanë bërë. Po u bëj pyetjen si çfarë kanë bërë. Para një faleminderit për pyetjen, se në fakt keni shumë të drejtë që ka shpesh në media kemi dëgjuar edhe ca teorira që do marrin pension italian të gjithë, tash u bë detikose dhe obura që ma shpjegon sepse më kanë pyetur shumë për parimi i marrveshjes me Italinë dhe parimi të 17 marrveshjeve që neve kemi negociuar dhe një 3-4 që kemi në proces negocimi është ky. Bëhet bashkimi periudhave kontributive me qëllimin që të plotësohen kushtet minimale që të marrin një pension në vendet respektive. Domethënë që të plotësoj kushtin 15 vjet në Shqipëri dhe 20 vjet në Itali me parimin që të mos humbas asnjë kontribut i paguar. Por kur vin puna te llogaritë e pensionit, secili vend do të llogarisin pensionin sipas legjislacionit të vet dhe bazuar në vitet kontributive të realizuara në vendin në atë vend. Ka kontribuar në Itali X vite do marri pension për aq. Çfarë do të thotë? Në rastin e shembullit që morët juve, do mblidhen 10 vjet në Shqipëri dhe 12 vjet në Itali, që do të thotë bëhen 22 vjet dhe me 22 vjet plotësohet kushti 20 vjet në Itali, plotësohet dhe kushti 15 vjet në Shqipëri, që do të thotë i plotëson kushtet për të marrë një pension në të dy vendet. Dhe do të bëj kërkesat në të dy vendet. Kur do vitë llogaritë të pensionit tek neve, ne do marrim përbas vetëm 10 vitet që ka paguar kontribute në Shqipëri. Dhe do t'i dalin pensioni bazuar në 10 vitet që ka paguar kontribute në Shqipëri. Kur të vjen në Itali, do t'i llogaritet pensioni bazuar në 12 vitet që ka paguar në Itali. Dhe qytetari shqiptar ose italian qoftë, do marrin dy pjesë pensioni që të dyja së bashku do të marrin do të përbëjnë pensionin e tij. Asnjëherë nuk mundet dot që neve, një shqiptar për vitet që ka paguar, po them me pagë minimale në Shqipëri, ti llogaritet me pagën 1000 euro në Itali. Ashtu si kundër, një italian që ka paguar me pagë 2000 euro në Itali, ti ja llogarisin me pagë 56000 euro. Po ashtu bën një vit puna tjetër dhe kuptim se italian. Qartë, atëherë. Sepse kështu i bie pastaj që këto vitet e punës ka paguar në Shqipëri me pagë minimale ose 600-700000 lek, ti ja paguajnë taksa pagues italian, ti ja paguajnë. E kuptova. Tani pastaj se unë pranon që të ndodhin gjë të tjera. Ose ne të paguajmë me lirën reale të italian. Paguajnë që mbajnë të kalojnë në publicitet me Greqinë, pse nuk duan grekët? Marrveshjen? Po ta dia këtë pyetje pse nuk për përgjigjesh duan. Okej, në përtakime, një perceptim e ke të kësaj gjë. Dhe a mund të shërbej si presion marrveshja me Italinë? Sigurisht që edhe për të pasur një të tillë me Greqinë? Sigurisht që sigurisht në momentin që shkruan edhe me Francën dhe me Spanjën nuk mbetet i mbetet si vend i izoluar. Sigurisht që në shkrimin shumë marrveshjeve me vendet e Bashkimit Evropian ushtron një të themi një lloj presioni pozitiv ndaj Greqisë. Dhe gjëja tjetër e dytë pozitive është që grekët në një farë mënyrë kanë filluar të lëvizin, sepse ne kemi bërë dy takime, të themi teknike, nuk ka qenë nivel politik, por ka qenë nivel institucional, të themi institucionale mm-hmm. shoqërore, ka bërë dy takime teknike me kolegët e EFKA, si quen ata, homologu ju nësë EFKA, për të parë mundësi, ose si kemi legislacione dhe çfarë mundësisht kemi që ne t'i koordinojmë skemat dhe kemi arritur teknikisht që skemat ne i kemi të koordinueshme, është vetëm vendim politik tani. Ne gati gati të një lloj, domethënë që ne nuk kemi pengesa teknike. Çështja është që duhet të merret një vendim politik nga ana e palës greke për të filluar marrëveshjen. Domethënë është një vendimarrje politike. Unë besoj për veten time kam një ndjesi që edhe grekët në një periudhë të themi afat mesme, jo shumë të largët, afat mesme 2-3 vjet. Po. Mos e them shumë. Unë besoj që edhe grekët, dhe pse e them këtë? Shko, tregu i punës është shumë i lëvizshëm tash, shumë fleksibël. Megjithëse neve shqiptarët po punojmë dhe na interesojnë që të mos kemi, themi që fuqia punëtore të rinë në Shqipëri, megjithatë nuk e arrin dot ta kontrollosh tregun e punës sepse pagat, lëvizshmëria shumë janë ca faktorë që nuk i kontrollon dot domethënë. Ju duhen grekë dhe shqiptarë, prandaj do fillojnë të hyjnë. Sot nuk është vetëm. Edhe deri tani janë dashur, por nuk e kanë bërë. Jo, nuk është. Shko, Italia në arkën dhe në 2030-ën kanë nevojë për 4 dhe në 5 milion punëtor. Italia për shkak të rënies së lindshmërisë. Edhe Italia ka lëvizje të fuqisë punëtore të reja. Pra, janë të detyruar ta bëjnë këtë gjë ndryshe nuk shkojnë në Greqi, shkojnë në Francë. Kjo është logjika. Dhe Greqia ka humbur në fakt, themi një fakt, Greqia vetëm në 2 vjet ka humbur diku ke 220.000 shqiptar me dokumenta të rregullta që ka qenë
po themi ka punuar nga 10-15 vjet dhe kanë ikur nga Greqia, që ka qenë me leta të rregullta, domethënë gati ka qenë qytetar grek, kanë lëvizur drejt Gjermanisë, vendeve skandinave dhe Anglisë. Po imagjino për një treg pune siç është Greqia, të mungojnë 220.000 veta, do të thotë që të ngelen prodhime të bujësore pa mbledhur dhe të ngelen në sezon turistik pa kamarë.